Prokuroria themelore në Gjakovende nuk ka intervistuar asnjë nga të dyshuarit për dhunimin seksual të 10 vjeçares që ndodhi në tetor të vitit të kaluar. Madje prokurori ende nuk ka marrë në pyetje as viktimën në arsyetimin se janë në pritje të raporteve të ekzaminimit psikiatrik për dy të dyshuarit. YB dyshohet për veprën penale dhunimi e nëna e viktimës, VH për veprën keqtrajtimi apo braktisje e fëmijës. Nga prokuroria themelore në Gjakov në një përgjigje me shkrim, kanë thënë se përveç urdhëresës së lëshuar nga gjykata për ekzaminimin psikiatrik ndaj të pandehurve, është lëshuar urdhëresë edhe për ekzaminim të telefonave e provave të tjera materiale. Ende nuk e kemi pranuar raportin e ekzaminimeve nga Agjencioni për Forenzik i Kosovës. Andaj në mungesë të këtyre provave, nuk janë intervistuar të pandehurit si dhe dëmtuara. Me të pranuar këto raporte, do të bëhet intervistimi të pandehurve si dhe i të dëmtuarës. Avokati i të dyshuarit për dhunim thot se rastet e tilla do duhej të trajtoheshin me prioritet nga ana e institutit ose të dërgohen në ndonjë institucion tjetër me që kjo shkakton vonesa në hetim. Nuk mund të zhvillohet një procedurë në mas e sigurisë se parabërgimin në afat pa faktuar për të pritur që të bëhet për shembull një ekzaminim, që të nështrohet një i pandehur. Dhe kjo e krijon një hendek të zhvillimit të hetimeve, normalisht se edhe ka probleme, kemi të bëjmë me ngadalësim të procesit, mos nxjerrja e provave në kohën e duhur. Si pas monitoruesve të sistemit të drejtësisë, rastet kur janë të përfshirë të miturit duhet të kryhen në kohë sa më të shpejte, sidomos kur vepra penale është e rëndë. Fatkeqësisht ka situata të shumta, ka raste të shumta, pra jo rallëherë institucionet kanë dështuar në trajtimin me kohë të këtyre rasteve dhe në trajtimin në formë profesionale. Kjo pastaj shkakton pasoja të shumta, si në aspekt të riviktimizimit të viktimës, por edhe në mundësinë e zbardhjes së duhur të rastit dhe trajtimit në mënyrën e duhur me gjitha elementet të cilat paraqiten në trajtimin e rastit. Prokuroria në Gjakov kishte nisur hetimet për këtë rast në tetor të vitit të kaluar, derisa së fundmi dy të dyshuarve ju është zëvendësuar masa e paraburgimit me atë të arrestit shtëpiak. Ky vendim i themelorës është apeluar nga prokuroria në këtë komunë.